Ka filluar aktivitetin qëndrimi ditor për të moshuar dhe kuzhina për nevojtar, jetimat e Ballkanit, në vushtri. 200 persona nevojtar do të marrin ushqim çdo ditë nga e hëna deri të shtunën, dhe mbi 70 të moshuar do të kenë mundësi për qëndrim ditor. Për të moshuarit do të kujdesen infermierët dhe do të ushqehen çdo ditë nga e hëna në të shtunë, pa asnjë kompenzim. Unë falenderoj Alel Kastrotit që na ka mëftu këtë mundësitë me shtëpin që më kanë qëndruar dhe kanë ndihmu me ushqimore, më kanë ndihmu me gjitha të gjonat. Falenderoj këtë qoqatë shumë që për ndihmu me këtë parushime, me shpia, me në tonë këtonë. Shala Zotin, në mund, shumë falenderoj për tyne, ta shpak e kena shumë aletë. Shëtësotën e jetimet e Balkanit me marë buken, me në social, s'pë adalim të shëke e malet me marë buken këtë jetimet e Balkanit, se janë. Po, s'ke mujtë një adalë rrasë social, 3.000 të pesë jantarë, i pa punon në dhe shoqja, kështë që ju fajnë drejë për të mërësështë, të shëke me po s'malet, i shala me dina avavë. Sot je këna njësë me morë ishqimin, e falemendrej shumë, për mos me vujt nga për ha, për pije, për dosane, dhe e falemendrej edhe shëqnin këti, edhe grupin e ti dhe këtë këtë vend. Ky qëndrim ditor u ndërtua nga jetimat e Ballkanit në bashkëpunim me komunën e Vushtrisë.